Prej muajsh, euro po zhvlerësohet përballë lekut duke arritur nivelet më të ulta të viteve të fundit. Shqipëria e shpjegon këtë një rritje ekonomike, turizmin dhe hyrjen e valutës nga investimet e huaja, ndërsa një pjesë e ekonomistëve e lidhin me faktorë të tjerë, përfshirë ekonominë informale dhe flukset e pazakonta të euros në treg. Për ta analizuar të gjithë këtë, kemi në studio ekonomistin Ergis Sefa. Ergis, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, euro ka rënë në nivele historike ndaj lekut. Cilat janë arsyet kryesore të kësaj situate? Shiko, euro nuk ka rënë për shkak të forcimit të lekut, sepse që të forcohet leku do duhet që të kesh një ekonomi prodhuese me një nivel produktiviteti dhe inovacionit të lartë. Një ndër faktorët kryesorë që euro ka rënë këto nivele është që kemi shumë cash në qarkullim dhe pjesa më e madhe e cilit është ajo që ne e quajmë ndryshe ekonomia gri apo ekonomia informale. Dhe shto këtu faktin që shumica e turistëve të cilët vinë në Shqipëri janë turistë të cilët gjithashtu sjellin monedën euro. Por e theksoj po të mos kishim atë pjesën gri, nuk do të ishim këto nivele. Shqipëria thotë se është pasojë e forcimit të ekonomisë shqiptare. Si mendon ju, a ka të drejtë? Nuk mund të jetë pasojë e forcimit të ekonomisë shqiptare nëse zyrtarisht, dhe po citoj Bankën Botërore, produktiviteti i Shqipërisë është më i ulti në Ballkan, jo më në Europë. Ne kemi rritur vetëm me 2.5%, 2.4% falni në 2025 në produktivitetin. Dhe këtë të matur nga arbitrat ndërkombëtar. Dhe nëse ke një produktivitet kaq të ulët dhe një nivel inovacioni të tillë, me një ekonomi që përgjithsisht nuk bazohet tek sektorët prodhues, nuk ka se si të jesh ekonomia fortë. A është forcuar realisht leku apo kemi të bëjmë me një deformim të tregut? A theksoj edhe një herë, është fiks rasti tipik i deformimit të tregut si pasojë e fluksit të madh të keshit që hyn në mënyrë jo formale kryesisht. Ky fluks i madh i parave dhe i keshit që ndodh në qarkullim, keshit në monedën euro, bën që pikërisht kjo lloj monede të ketë këtë lloj raporti me lekun për shkak se ka sasi të mëdha të saj në treg. A prodhon sot ekonomia shqiptare aq sa të justifikojë një monedë kaq të madhe? Absolutisht jo. Absolutisht jo, në asnjë parametër makroekonomik, por edhe në ato të stabilitetit financiar, ne nuk kemi atë lloj produktiviteti që ta justifikojmë. Nëse ekonomia po rritet, pse qytetarët nuk e ndjejnë këtë rritje në fuqinë blerës edhe në standardin e jetesës? Është ajo fabula e famshme e pulave, që nëse kemi 2 pula dhe unë ha 2, po juve hani asnjë, mesatarisht të dy hajmë nga një pul. Kështu është çështja e ekonomisë shqiptare. Padyshim që kemi një rritje stabil dhe një rritje makroekonomike të qëndrueshme në 10-15 vitet e fundit. Pyetja është rritje për kë? Me sa duket rritja nuk është më për shumicën e qytetarëve, por është grumbulluar vetëm në pak duar, në ato duar të cilët kanë vërtet përfituar në mënyrë të qëndrueshme këto 10 vite. Por në shumicën e grupeve të interesit apo të komuniteteve të ndryshme që përbëjnë këtë shoqëri nuk kanë arritur të shkojë paraja që ka ardhur shtesë. Pra kemi një rritje vetëm për një pakicë. Absolutisht po, me sa duket edhe nga shifrat, po edhe nga niveli i varfërisë dhe nga niveli i pabarazisë, ne kemi një rritje vetëm për një pakicë dhe çfarë është edhe më e keqja, ne kemi vënë re që në 10 vitet e fundit kemi një rritje të pabarazisë ose të hendekut ndërmjet atyre që janë të pasur dhe që vazhdojnë të bëhen gjithmonë të pasur, po që janë shumë pak, dhe shumicës tjetër e cilat po zbret drejt nivelit të varfërisë dhe gjë që po çon drejt pothuajse shkatërimit total të asaj që quhet shtresë e mesme. A mund të themi se kemi shtresë të mesme sot? Mund të themi që kemi një vit të hollë që nuk e dia mund të quhet stres, e cila gjithashtu po zhduket, sepse pikërisht nuk po shpërndahet pasuria ose nuk po janë mundësi dhe aksesi kundrejt pasurisë që po krijohen në Shqipëri të barabarta për gjithë, po kemi favoritizime dhe oligopol. Ka një kombinim ndërmjet faktorëve të brendshëm dhe faktorëve të jashtëm. Faktorët e brendshëm kryesisht lidhen me ato të famshmin informalitet dhe korrupsion që ne flasim shumë shpejt, kurse nga ana tjetër faktorët të jashtëm kanë bëjnë me lidhjet dhe me raportet ndërkombëtare që Shqipëria ka si pasojë situatës saj gjeopolitike. Dhe këtu, me sa duket, janë përqendruar vetëm në pak duar, të cilët nuk duket sikur kanë një dëshirë apo synim për të shpërndarë me të tjerët. Turizmi po konsiderohet si faktor kryesor. A mjafton vetëm turizmi për ta mbajtur lekun kaq të fortë? Jo, turizmi është shtylla e ekonomisë shqiptare dhe së bashku me ndërtimin bëjnë rreth 39% prodhimit brendshëm bruto, të dy bashk.
por nuk janë sektor prodhues strukturor në vetvete. Është e pamundur që thjesht me këtë nivel turizmi, pa shkuar drejt atij që quhet turizmi i shërbimeve cilësor ose turizmi elitar, ti mund të justifikosh këtë lloj raporti ndërmjet lekut dhe euros. Do ishte shumë e vështirë që të ta besoj një profesionist këtë gjë. Me që përmendet ndërtimin, a mendoni se po shkojmë në një flusk të madhe? Kjo është pyetje $1 milion, sepse u bë disa kohë që ne jemi përtej parametrave normal të kërkesë ofertës në çmimet e tregut. Pra, nëse shikojmë çmimet e apartamenteve në zonat kryesore urbane dhe mbretëresë të Shqipërisë me kërkesën ofertën reale dhe me të ardhurat mesatare që kanë popullata brenda vendit, jemi prej kohësh shumë herë më lart në çmime. Pra çmimet duhet të ishin shumë herë më të ulta. Dhe a është kjo një flusk, apo është thjesht kjo një ndryshim strukturor që po i ndodh ekonomisë shqiptare si pasojë vëmendjes së vjen nga jashtë? Kjo është një pyetje $1 milion. Unë jam ndër ato që besoj që jemi në elementet e parë të një fluske dhe që shumë shpejt, në momentin që mbyllet le të themi kanali i famshëm i parave kesh të çunave të Londrës, atëherë do kemi një plasë të madhe të fluskës. Pra ti po thua që leku nuk përforcohet. Unë po them që leku nuk po forcohet në këto ritme të cilët ne kemi aktualisht në raportin me euron. Ndërkohë që qeveria thot të kundërtën. Po, qeveria të punë ka, nuk Sa mirë na bën ne si shtet? Sa mirë na bën forcimi i lekut? Kjo që thot qeveria, sikur leku po forcohet, ndërkohë që në përgjithësi kjo situatë. Shiko, për një vend si Shqipëria, edhe sikur të jetë vërtet që leku po forcohet si pasojë e ndryshimeve strukturore dhe produktivitetit të ekonomisë tonë, përsëri ne nuk na bën aq mirë në këtë stad që jemi, sepse ne duhet favorizojmë ato bizneset tona të cilët kanë një tendencë eksportuese. Dhe për sa kohë që ne kemi një raport të këtillë ndërmjet lekut dhe euros, eksportet tona kanë shkuar pothuajse në zero dhe ne duhet bëjmë të kundërtën. Edhe sikur ta kishim lekun disi të fortë, sikur në prap qeveria duhet bënte politika fiskale dhe Banka e Shqipërisë politika monetare që ta dobësonin deri diku për të favorizuar eksportet. Një pjesë e ekspertëve flasin për hyrje të mëdha e eurosh nga ekonomia informale. Po, sapo e thash. A është ky një faktor që nuk duhet përjashtuar? Po, sapo e thash, ai është faktori kryesor, jo faktori që nuk duhet përjashtuar, është kryesori. A ka Banka e Shqipërisë instrumente për të frenuar zhvlerësimin e mëtejshëm të euros? A duhet të ndërhyjë? Banka e Shqipërisë në vitet e fundit ka ndërhyrë. Në 3 vitet e fundit Banka e Shqipërisë ka tërhequr nga tregu, nuk kujtohet shifra fikse, mbi 900 milion euro. Pra, ka bler valutë pikërisht për ta nxjerrë nga qarkullimi në mënyrë që të mbajë stabil raportin euro-lek. Dhe përsëri jemi në këto nivele. Imagjinoni sikur të mos kishte ndërhyrë që euro do kishte kapur raportin me lekun €1.90 lek prej kohësh. Atëherë kush po fiton dhe kush po humbet nga euro e dobët? Po, kryesisht po fitojnë importuesit dhe ato pak të cilët e kanë çdo gjë të çmuar në euro, pra edhe koston edhe shitjen, ndërkohë që shumica jonë dhe shumica e popullatës që të ardhurat i ka kryesisht në lek, ashtu siç dhe ju besoj paguanin lek, monedën vendase, ne po humbim në fuqinë tonë vlerëse, përkitazi me mallrat të cilët ne importojmë kryesisht nga zonat e Bashkimit Evropian, ku ne importojmë në euro dhe prapse duke qenë se euro është në këtë lloj raporti, në vend që ne të kishim një fuqi blerëse më të madhe, përsëri vazhdojmë të shohim një rritje çmimesh dhe ky është fal faktit që ne kemi një sasi të madhe të paras kesh informale në qarkullim dhe përqendruar pak duar. Sa janë dëmtuar eksportuesit shqiptar nga zhvlerësimi i euros? Janë shkatëruar pothuajse fare. Të thuash janë dëmtuar do të thotë që kanë mundësi të rikuperohen, kanë përshtypjen se jemi përtej fazës rikuperimit, sidomos për fasonët të cilët e kishim të bazuar pjesën më të madhe të punës tyre në pikërisht në këtë raportin euro-lek. Dhe ato tashmë janë, nëse nuk ndryshojnë formë të bërit biznes dhe nuk rriten në zinxhirin e vlerës në ato që prodhojnë, ato janë të humbur. Dhe kjo çfarë pasojas sjell për pjesën tjetër të qytetarëve? Po, shiko, aktualisht në sektorin eksportues punësohen mbi 120.000 persona, total, jo vetëm fason, po në tërësi. Pra 120.000 familje të cilët ngelin pa një burim kryesor të ardhurës. A është dhe administrata shtetërore? Administrata është më shumë, e kemi edhe më të lartë. Publiken e kemi rreth 180.000, duke marrë parasysh dhe bashkitë. Por nëse këto lloj personash, këto lloj numri personash në një moment caktuar dalin të papunë dhe e kanë këtë si burim kryesor të ardhurës, problemet sociale pastaj do jenë të jashtëzakonshme.
Apo ndikon euro e dobët në rritjen e çmimeve apo në inflacion? Në fakt do të ndodhej e kundërta, për sa kohë që ne importojmë do duhej që euro e dobët ishte në favor ton dhe pikërisht nuk po e shohim këtë gjë sepse ato që i po importojnë janë vetëm pakduar dhe ato po rrisin fitimin e tyre. Dhe nuk po transferojnë tek ne si konsumator uljen apo koston më të lirë që ato kanë kur marrin mallrat. Për sa i përket inflacionit, po është e vërtetë që ne mund të importojmë dhe po importojmë deri diku inflacionin në vendeve të BE-s, por nuk është ky faktori kryesor për inflacionin. Okej, po ku është interesi i qeverisë shqiptare që bën këtë lloj loje? Sepse borxhi që thot euro dobët, euro fort. Borxhi i Republikës Shqipërisë në mbi 52% të tij, stoku i borxhit është denominuar në euro. Që do të thotë një euro më e dobët në krahasim me lekun, do të thotë edhe një normë përqindje borxhi më e ulët për qeverinë. Një normë përqindje borxhi më e ulët për qeverinë do të thotë qeveria mund të marrë borxh më shumë, më lirë. Dhe absolutisht i intereson në këtë pikë. A është një fenomen i përkohshëm apo rrezikon të zgjasë dhe vitet e ardhshme? Çdo gjë do të varet nga sa ne do ta luftojmë informalitetin dhe sa ne do ta luftojmë korrupsionin dhe a do vazhdojmë të lejojmë paratë gri për i quaj, për të mos thënë zeza plotësisht, që të hynë në tregun ton, apo do t'i vëmë një stop një herë për gjithmonë kësaj gjëre. Nëse ne i bëjmë këto gjëra, nuk do zgjaset e shumë. Po nëse ne nuk i bëjmë këto gjëra, kjo gjë do të jetë modus operandi i ri, pra do të jetë mënyra se si do funksionojnë gjërat në vazhdim. Me një raport që shkon drejt 90 lekëshit, ndoshta 1 euro 90 lekë, ndoshta edhe pak më lirë. Ju si ekspert, si mendoni do zgjas ky formalitet apo jo? Unë them se po, nuk shoh asnjë shenjë që të duan ta luftojnë apo ta ndryshojnë këtë gjendje. Çfarë efektesh ka kjo situatë në sektorin e pasurive të paluajtshme dhe në investimet në ndërtim? Për ato të cilët duan të blejnë nga brenda vendit është një tmerr, është një mangës. Për ato të cilët duan të shesin, të cilët janë një pakicë krahasimisht me shumicën e popullatës, është një situatë fantastike. Kështu që varet nga cili këndvështrim e shef. Nëse do e shikojmë me shumicën e popullatës, kjo do bëjë që ne mos kemi mundësi të blejmë kur shtëpi, ose ju ndoshta do jeni brez i parë në këtë vend që do ta keni të pamundur të bleni shtëpinë. Po mbase ne duam të shesim, po presim atë pikun e rritjes të çmimit. Ndoshta, por që duke pritur dhe duke e stimuluar këtë spekullim financiar gjithmonë më shumë, ne do të jemi vetëm një vend që afron vetëm ato blerës të huaj që kanë mundësi, por brenda Shqipërisë do të jetë gjithmonë e vështirë që shqiptarët të ardhurët e tyre të blejnë këtë gjë. Çfarë duhet të bëjë qeveria dhe Banka e Shqipërisë për të garantuar një kurs këmbimi më të qëndrueshëm? Të luftojnë informalitetin në maksimumin e mundshëm dhe të ndalojnë paratë gri të cilat hyjnë në vend. Në rregull, të kalojmë pak tek pensionat. Janë rritur pensionet? Çfarë bëhet realisht me pensionet dhe pensionistat? Shiko, pensionet janë rritur në numra, pra në vlerë monetare, po jo si fuqi blerëse reale. Pra do të thuat që një pensionist apo pensioniste në pensionin që merr sot nuk është se blen më shumë mallra apo shërbime se që blente para një viti apo para 2 vitesh, janë në minimum, janë në atë nivel, në mos pak më pak se përpara. Është e vërtet që ka bonuset e hermbashershme që po jepen nga ana e qeverisë në këtë drejtim, pikërisht sepse duket qartazi që ndryshimet në çmimet e mallrave të shportës, sidomos në një pjesë të caktuar të mallrave të shportës dhe të ilaçeve, janë shumë herë më të larta se sa indeksimi i pensioneve. Sa janë bonuset që jep qeveria? I fundit ishte rreth 5.000 lekë të reja dhe pritet që edhe tjetër në fund vitit të jetë në po të njëjtin nivel. Po nuk është ky fokusi që duhet të kemi. Fokusi është i fakti nëse ti ke nevojë të bësh qiri nga her mbas here, pra të japësh bonuse, do të thotë që ke një problem të madh strukturor me këtë grup personash, të cilët janë pothuajse 1/3 e popullatës, pra janë një grup shumë i madh. Pra pensionistët janë të gënjur. Të gënjur, nuk do thoja të gënjur, do thoja që janë në një nivel shumë të ulës të fuqisë blerëse dhe ka nevojë që të kemi një ndryshim strukturor
në ato që ata marrin, në mënyrë që të shkojmë përtej varfërisë relative, të mos jenë gjithmonë atë rrezik, po të shkojmë drejt nivelit mirëqenies. Duhet rriten shumë më shumë në mënyrë strukturore, jo bonuset hermbashershme. Por edhe kjo nuk është e lehtë, sepse do duhet të kesh të ardhura të mëdha që të kesh mundësi ta bësh tolli politike. Tani të kalojmë pak tek turizmi. Unë dua të iki në fundjavë me pushime në jug. Sa lek më duhen mua? Varet ku do shkosh Në dërmi. në jug. Nëse do shkosh në plazh publik, të duhen më pak lek se nëse shkon në dërmi në një prej hoteleve të ndryshme. Nëse do marrësh shezllon apo do marrësh çadrën tënde, kështu që varet. Nuk besoj se vajzat e reja të shkonin në plazh publik apo doni marrin në çadrën tuaj. Tani më duhet të shpenzoj më shumë lek këtë vit apo vitin që shkoj? Janë rritur çmimet? Me sa duket jemi pothuajse në të njëjtin nivel me një tendencë të lehtë rritse deri tani, sepse ka akoma edhe rreth 2 muaj sezon. Dhe ky është një problem dhe një fatkeqësi më vete që ne nuk po e mësojmë që s'po e mësojmë, dhe këtu kam më shumë me sektorin privat se sa e kam me shtetin, që nuk po e mësojmë që s'po e mësojmë që klientin, nëse nuk e trajton vërtet si mbret dhe nëse nuk e jep çmimin e duhur për sasinë e shërbimit dhe cilësinë e shërbimit që ofron, do ta humbësh. Qoftë klienti brendshëm dhe qoftë klienti i jashtëm. Dhe me çmimet që kemi ne aktualisht, kam përshtypjen se të leverdis më shumë jashtë sa brenda vendit. Pra ti thuaj që shërbimi sot në turizëm lë për të dëshiruar. Në vendet caktuara dhe në përgjithësi, shërbimi jo në turizëm nuk e justifikon çmimin. Si për shembull në jug? Në vendet caktuara në jug po, me shifet nga raportet tona, është e vërtet që nuk e justifikon. Pra nëse ti paguan X shumë parash për produktin dhe shërbimin që merr, ajo shumë parash nuk e justifikon atë që ti merr. Përgjigjen nuk më dhe të pyetjes që të bëra. Sa lek më duhen? Të iki në fundjavë në jug. Është e vështirë që ta them që të jepet një përgjigje pa ditur specifikat, por që do duhet një shumë e konsiderueshme për të shkuar. Për shembull? Do thoja mbi 5-6.000 lek dita pa llogaritur udhëtimin për person. Gjithmonë pa llogaritur udhëtimin dhe qëndrimin dhe hotelerin, domethënë. Okej, paga që unë marr gjatë vitit, ma justifikon? Më justifikon pushimet verore? Paga mesatare aktualisht në Shqipëri është rreth 90.000 lek, pra 925-930 euro në muaj, mesatarja. Flasim për pagën faktike, jo mesatare. Po mesatare është faktike. Atë po flas, paga mesatare është faktike. Kjo lloj page për të bërë pushime në Shqipëri është vërtet duhet djesh vendin e duhur dhe jo në çdo vend në Shqipëri mund ta bësh mund të bësh pushimet me këtë pagë, dhe kjo është fatkeqësia që ti edhe pagën mesatare nuk e ke të mjaftueshme për të bërë pushime brenda vendit tënd. Ky është problem vërtet që nëse vazhdon ky lloj trendi do të jetë gjithmonë më domethënë do bëjmë pushime të mira edhe pushime luksi, le ta quajmë, vetëm ato që janë me mbi pagën mesatare. Aktualisht jemi në këtë nivel. Kush janë ato që janë mbi pagën mesatare? Ka në Shqipëri sektor të caktuar të cilët paguajnë paga 2 fish, ndonjëherë dhe 3 fish me pagën mesatare, pra shkojnë 1.8, 2.5 milion lek në muaj të vjetra gjithmonë. Ka sektor të këtij, por janë shumë pak dhe shumica dërmuese të punësuarve janë me paga rreth mesatares, ndoshta edhe më ulur se mesatare. Okej, le të kalojmë pak tek familjet me shtresë ekonomike mesatare. Sa duhet të kenë në portofol për të bërë pushime? Aktualisht në një llogaritje të thjeshtë që ne bëm edhe në qendrën tonë, na rezulton që një pagë gjysmë mesatare duhet për një familje me 3 ose 4 persona në maksimum, për të kryer pushime jo në zonat që ne i konsiderojmë zona luksi, po në zonat të tjera, në plazhet të tjera pak më pak luks këtu në Shqipëri. Një pagë gjysmë do të thotë që të shkojmë rreth 1.3, 1.4, 1.5 milion lekë, do po flasim për maksimum për një javë pushime, nuk po flasim për 10 apo për 15 ditë. Gjë e cila është një ngarkesë goxha e madhe për një buxhet familjar aktualisht në Shqipëri. Për shkak të kohës, më duhet ta mbyllim këtu. Unë doja të rrinim pak më gjatë, që të merra pak më shumë informacione se çfarë po bëhet me turizmin, se unë
Më intereson turizmi momentalisht, se dua të bëj pushime, por gjithsesi do jesh gjithmonë i mirëpritur dhe ishte kënaqësi, të falenderoj. Faleminderit për ftesën. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.